Qeveria vendos një pagë minimale dhe vendosja e pagës minimale bëhet në raport me mundësitë ekonomike, ti mund thuash paga minimale është 600.000, por nuk ka më kompani këtu. Dakor. Po si? Mundem, por politika vendos, qeveria vendos politikat ekonomike dhe është përgjegjëse thot Ditmir Bushati, deputeti juaj dhe vetë po lexoj. Pare, jo, ka bërë një status shumë të gjatë për këtë. Para për këtë për Bangladeshin. Do bëjmë më serioz, po ku kupton Ditmir Bushati nga këto? Tani unë Ditmir Bushatin e njoh shumë mirë. Duhet të pyesim veten, a mbajmë të pak përgjegjësi për strukturën ekonomike? Ku kupton Ditmir Bushati nga struktura ekonomike, struktura ekonomike? Ku kupton Ditmir Bushati nga struktura ekonomike? Është prandaj deputeti juaj ka polemizuar me ju. Ai është brenda nesh, po nuk do të thotë themi që është brenda nesh kupton nga struktura ekonomike shqiptare. Vjen shumë keq tani, ti më bushat, nuk si ashtu tani. Bëjmë më bëj serioz, ja ku i ke këta, janë më mirë, më edhe Arioni që kupton nga struktura ekonomike shqiptare. Po dëgjoj deri tani që kupton atë. Nuk i thot këto. Po dëgjoj deri tani. Nëse do të ju zoti kriminalist, nëse do kuptoni shumë se jeni ju më lart. Unë kuptoj, jo, unë kuptoj. Unë kam bër ekonomik shkollë të lartë. Unë kuptoj. Ju të artës keni bër. Ja ta shpjegoj një gjë, se edhe këtë të artëve kam dëgjuar shpesh. Jo, unë kam bër statistik, kam bër ekonomi. Çiko ka një gjë. Unë kuptoj çdo gjë që flas. E di pse kuptoj çdo gjë që flas, se gjërat që unë nuk i di mësoj. Pra, unë e di shumë. Nga e dini që unë në detyrë, flas gjëra që nuk i kuptoj. Jo, s'thash. S'thash se nuk kupton nga struktura ekonomike shqiptare. Po ja të flas. Edhe pse ti nuk kupton, kupton më shumë se ky thash. Këtë të thash. Po nuk kupton aq shumë sa duhet. Kjo nuk diskutohet. Se të përndyshe nuk do merresh me këtë punë. Ose do merresh me këtë punë, po do merresh me ekonominë. Ti s'merresh me ekonominë, ti merresh me lehtësinë. Kështu që keni prova. Në fund mënyrë të marrit me ekonominë është dhe kjo. Keni prova. Jo, më jo. Merresh me lehtësinë ti në diskutimin. Batut, batut ishte. Jo, jo, të thash lart qoftë të them që edhe ti i lehtësisë. Po që merresh me lehtësinë. Atë gjë meritani që ekonomia ka sektorin e vet.